Mirëmbrëma, ja erdhëm pas publicitetit të shkurtur. Tani në skenë do të aftojmë një personazh. Dy në fakt, po njëri një herë, po pa humbur kohë ta zbulom se kush është ai. Në skenë me tëm, Edi Rama! Përshëndetet pak me publik, andej. Përshëndetje Edi Rama, mirë se na erdhe në talentin Mirëmbrëma. Zoti Albios. Po, mirë se erdhe, mirë se erdhe, mirë se ju gjeta. Derdhe kënaqësi që jam këtu me ju. Faleminderit, edhe ne është privilegjë shumë i madh. Gjithë shqiptarët. Një dua tropike publik. Edhe votoni Partinë Socialiste. Sepse ne jemi e armja juaj, e armja fëmijëve tuaj, votoni, votoni. Votoni, publik, votoni, Edi Rama, Edi Rama. Po ta kemi prun, haj një dua trofitje, publik. Ka me thire dhe Josefina. Pa humbur ko, do ta ftojmë një kundërshtar shumë të madh për ty sonta. Ke iden se kush mund do jetë? Zoti Albios, për mua nuk ka kundërshtar fare, as të mëdhenj dhe as më pak të vegjël. Unë jam Edi Rama, mbrapa më vjen historia. Faleminderit. Para se me prezantu, atë personazhin tjetër është politikan. A dini ju, unë jam Sali Berisha! Përshëndetje, përshëndetje publikin, ame. Përshëndetje. E, a pak... Nano! Nano! Demokraci! Nano! Poshtet vin mafia, poshtet vin i zi, në, në! Sali, eja pak i qik me musken, ullu një këtu, për shëndetje, mirë se keni ardhur. Dhe jam shumë i privilegjuar që keni ardhur në talentin tim sonte këtu. Ju përshëndes. Edhe ne gjithashtu ty. Unë, zoti Sali Berisha, jam i lumtur që me datë 17 qeshër Partia Demokratike ka me fitu zgjedhje. Po, edhe Zoti Albios, po. Unë mendova se Zoti Berisha pas ka rrjedhur, por ky nuk pas ka rrjedhur, ky pas ka pirdhur. Sali, që keni për këtë mendim? Sali Berisha është i pa vdekshëm, kur nuk ka për të vdekur, ardisim duken këta mu. A disim duk një u mu? Si? Tlera! Jam Sali Berisha unë! Nano! Nano, të duar, nano! Shumë faleminderit, pa mbërkot. Regjia, ma kap pak atë muzikën time nëse s'doni që televizioni juaj të mbyllet. Kap e pak muzikën time, tani! Edi, ju lutëm, ullunin këtë luqëtu, ju lutë. Pa humë bërko, eftojmë edhe një tjetër personash. Premtoj që gjithë shqiptarë Othale. Nuk kanë për të bujtë drita as uj. Unë premtoj që do bëjmë autostradën Tiran-Kin dhe gjithë shqiptarët mund t'hikin kin sa herë duan. Oke, jo lutëm qëtësi para se të bëjmë debat politik, do të aftojmë dhe një personaj tjetër, ju lutëm pak qëtësi. Poshtet vin mafia! Ju lutëm. Poshtet vin mafia! Dakor, Sali, Sali. Et vin mafia, ke plazi! Tuk, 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 bibilushi! Dakor, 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 pa më burko, eftojmë da fina! Josefina! Edhe e rion braqa. Josi me mu e rion braqa me këtë.
Erion Braza, po, mbaroi edhe Thirri pastaj. Po. O, po, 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 qyqja. A jeni mirë. O, bo, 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 bo. Qenë ka derur kjo. Bo, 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 bo. Dimoj një vajzën. Po. O, Jozi, o, Jozi, ty të ka po dam kosi. A ke ftop? Bëj pak fesk, bëj pak fesk. Bëj pak fesk. Ku mi ke mbledhur këta budalente? Op, tani pja vjedh shpjerën, shprejen ti. Jozi. Si bëja dhe ti salit e shi. Jozi. Po ram, po. Maja, regjia, ju lutem. Nëse s'doni që emisioni juaj të mbyllet përfundimisht. Jo, që të ufi ka të rrasë. First Channel të mbyllet pasi unë me kryeministrin e Kosovës kam mërdhënje shumë të mira. Jo, që që u zotit vrat. Kape një këtë disin që do bëjë unë tani. Zotit vrat. O Jozi, o Jozi, të pas ka bo dam kosi. Kape si u mbyllet emisionit. Po ne kemi edhe një personaj pas fakt që do vijë. Po, Sali, po, po, ju kënju të murdërëm. A mund të fërës pak në telefon? Po, pa tjetër. Se po më mërë gjalli. Po, po, një mbox du të anëgjëm dhe ne. Po, Lulli. Lullzim. Po. Lene që aty makinën në borë, kurse jam tuk e misioni. Po. Ramarik! Ramarik! Tu më jam me hatë hajvanin, me hatë hajvanin e gjatë mërë. Ata që e morë me rritë me bëm 2 metra mërë. Tu i tu i lënë vezë tropoje. Pa humë burko, eftojmë dhe një tjetër personaj. Erion Braqa. Aj është Erion Braqa! E a me skenu. Përshëndetje, si e në ratë të parë? Erdi kuj një metrë në qofë. Mi mbrëma. Mi mbrëma. Falimderit për ftesën. Po, falimderit u përshëndet të pak me publik dhe e aktu në tavoli pasaj bise dhe o miqi. Mi mbrëma. Oh, oh, my. Kësha? Banë që i përbërë. Jo, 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 Edi, ju lutë. Kam thënë. Kur të vinë këtu, ti do të jesh gjithmonë aty për mua, që të më sjellësh gjëra personale, të më pastrosh rrugën me fshesë, para së dhe unë, sepse kush jam unë thuje? A shef, e ti në mirë, ti e maj mirë. Tjetër? Je ma gjigandi. Tjetër? Ti e ke bërë Shqiprinë. Ola të, ola të. Mirë. Ja, e të vinë mafia, e të vinë mafia. Si që pa unë burko, një këtë qëtësi pa unë burko, pjollam një debat politik dhe ta shofim këto dy palët si si da zvjellin problemin. Vazhdojnë skena për politik. Alam të rritur, alam të rritur. Po, shef. Ba, lullu, ola, ola. Për senëll, kape disin e rallës. O Jozi, mos rri me hora, se pas ke zonë mora. Bravo, shef. Iga e këmota di. O, Edvin Mafia, shma pas ke këtë si gura bia. A këmë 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 këmë. Kërra qovë t'jam tokë. Bëj. O sale, mos qesh të duke është t'i kale. Oj, Gjozi, fina,
rri mrapa salës, se t'ka ikur. O që... O shef, ti di që... Sa, ti mi mësën të mu, o shef. Shoha është kërë i e për shtetin, për dalejnë me... Më dinë që farë të flasin. O shef, ti më ke mësën mu, o shef. Unë pi bira bëshere. Pi bira bëshere. Shoha të më fli që para popullë shqiptarë. O e gjithama, o trazdarë. Të ka hipu një gomarë. O Edvin, o ka posh, na o bone 2 metra të hongër buke grosh. O Edvin palosh grosha. Prisni, prisni. Buke grosh të rrisin dhe bojnë sa dera. Kur han groshedi, ty në u vjen era. Ai dis sot nuk ke thonë nuk ke buk, s'ke bibiron thonë po s'bën e dis. Po nuk di chef. Parti e vera, po s'ka, s'ka. T'mora vogël, t'bona të madh. Po tash t'ja si vleshëm sa i shishe dhall. Qovër për në ditë, qovër! Kur po fletë? Bravo! Vesë më rojë. Më falëse. Kur po fletë? Josefina. Salës i dhim kaptina. Se qërë me kërë? Se fletë fjallë e budalëk, ma mirë gjallë se me dekë. Unë jam Edi Rama, mrapa më vjen historia... Mrapa të vjen Erio Braqa. Kur shatë jo? Së mërzit e shef. Alo? Alo? Kryeministrin e Kosovës, me kalon ju lutem, po. A ka mundësi, si e mirës, po Edi Rama. Po, Erion, mos brit mrapa, se këto ditë në dhapa. A ka mundësi, mja u fut pak atyne të first channel, se po më ndërpresin fjallën. Po, fletë shefi. Falimderi, shef. Po, Erion, mos brit mrapa, se këto ditë ka zë vapa.